Ismail Bey, Ismail Bey Qemali. Po ti Ordir. Jam Kosta, shpëndasi i postës. 50-ori shënon datën historike të themelimit të postës shqiptare nga qeveria Ismail Qemalit. Sot bëhen 109 vjet nga krijimi i një ministrie të veçantë të postë telegrafës gjatë qeverisjes së parë kombëtare të Ismail Qemalit. Vetëm një javë pas shpalljes së pavarësisë, më 28 nëntor të vitit 1912, për rëndësinë specifike që kishte posta shqiptare, u themelua Ministria e Posaçme me në krye personalitetin historik Lef Nosi. Posta shqiptare erdhi duke u konsoliduar ndër vite si një shërbim thelbësor i shtetit në lidhje me klientin. Vitet e fundit, shërbimi postar është përballur me sfidat e reja të kohës, veçanërisht zhvillimin e teknologjisë. Pas viteve 2006, shërbimi postar synoi rritjen e shërbimeve të reja në sinkronizim me shërbimet postare europiane dhe botërore për të përballur sfidat që sjell tregu i teknologjisë elektronike. Këto synime të shërbimit postar shqiptar për të ardhmen ishin të qarta dhe kuptim plot drejt integrimit europian mbështetur në teknologjinë moderne për të qenë sa më afër klientëve me çmimet konkurruese në tregun e gjerë të shërbimeve. Krahas kësaj, rritja e gamës së shërbimeve në shërbim të klientëve, krahas kualifikimit të punojësve, bëri që nga 5 milion objekte postare që administronte posta, nëpërmjet rritjes së numrit të shërbimeve dhe besimit të klientit, kjo shifër të arrinte deri në 20 milion objekte. Nëse më 7 korrik të 1913-s u paraqit kërkesa zyrtare për të antarësuar në Bashkimin Postar Universal dhe Bashkimin Ndërkombëtar të Telekomunikacioneve, antarësimi i cili u bë mundur në vitin 1922, Posta Shqiptare në Kongresin Botëror të Postave që u mbajt në Doha të Katarit në shtator të vitit 2012 arriti që të rënditet ndër 6 postat më të mira të botës, kjo në prezencë të 193 postave të gjithë botës. Stafi i redaksisë së televizionit Adrianet ju uron sot postës shqiptare suksese të mëtejshme në kryerjen e misionit Fisnik.